Një nga çështjet më të pyetura nga besimtarët është lutja. Si të lutemi, kur të lutemi, çfarë të themi e të tjerë. Prandaj po ju bëj një përmbledhje të shkurtër të disa specifikave kryesore të një mënyre lutjeje. Zgjohu në një të tretë në fundit të natës. Është momenti më i mirë për lutje. Dhe pasi të falësh 2, 4 apo më shumë rekate namaz, ulu dhe rikujtoj që Allahu është i fuqishëm për çdo gjë dhe është bujar i madh. Prandaj lavdroja atë për këtë cilësi. Mendoj që ardhja jote në jetë s'është gjë tjetër veç se dhuratë e pastër nga Allahu. Ai s'ndryshon kurrë. Ai vazhdon gjithmonë të jap. Sekreti qëndron në besimin e fortë tek fuqia e atit të cilit ti po i kërkon. Lavdroje me shumë përshëndetje më të dashurin e ti, profetin Muhammed alayhiselam. Dhe bëje këtë nga thellësia e zemrës. Lutu për prindrit, për fëmijët, për miqt, për të varfrit. Lutu për besimtarët e shtypur dhe atyre që u bëhet padrejtësi. Lutu për fenë dhe ahiretin tënd, duke kërkuar shëndetin e trupit dhe mbrojtjen nga mëkatet. Thuaj la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. S'ka zot tjetër veç te, o Zot. Ti je larg çdo mangësie. Unë i bëra padrejtësi vetes time dhe syno pendimin me këtë. Bëj kërkesën tënde dhe le të jetë ajo e përgjithshme dhe e përmbledhur. Beso me zemër se lutja të është dëgjuar dhe përgjigjja do të të vijë. Do të të vijë siç e kërkon ti, ose më mirë se aq, si e do Zoti vet. Përsëritje lutjen derisa të ndihesh i çliruar. Allahu e pëlqen cilësinë e këmbgulljes në atë që është më e mirë. Dhe si përfundim mos harro që lutja është thelbi i adhurimit, është thelbi i besimit dhe nënshtrimit. Por gjithashtu mos harro që thelbi i vetë lutjes është sinqeriteti.